Peteja më e madhe e organizuar nga Safet Butka në bashkëpunim me britanikun David Smile kundër gjermanëve është ajo në kthesat e Barmashit më 13 gusht 1943 ku vran 25 gjerman dhe u shkatruan disa autoblinda. Britaniku David Smile e përshkruan këtë betejë te libri Me detyrë në Shqipëri. 10 gusht u largova nga shtylla për të ngritur një pusi bashkë me balistët. Pusia që e organizuar nga Maklini dhe Safet Butka për të provuar ndër të tjera nëse balli kombëtar ishte i gatshëm të luftonte gjermanët dhe italianët. Frederik Nosi dhe partizanët të tjerë që ishin me ne e kundështuan me forcë këtë veprim dhe e morën masa për ta sabotuar. Data e caktuar për pusin ishte 12 gushti.